Duke si djalë për është Miss Shqipria 92. E gjeni dot për cilën bëhet fjalë. Edhe pse vitet kalojnë, Valbona Selimllari vjen të mbetet një ikonë e bukurisë në vendin tonë. Ish-Missi është mjaft aktive në rrjetet sociale ku ndan mendjeksit foto dhe video të ndryshme. Ajo nuk e ka as pak problem që të postojë edhe imazhe të saj të viteve më parë. Së fundmi, bukuroshja shqiptare ka postuar në Insta Story dy fotografi nga adoleshenca. Ajo shihet me flokë të shkurtur, gjë të cilën nuk e kemi parë tek ajo pasi u bë figurë publike, duke u portretizuar gjithmonë me flokë të gjata.